Të nderuar shikues, përshëndetje, do jemi së bashku në edicionin informativ këtu në ekranin e kanalit 7, ku ndër të tjera do të ndiqni. Qeveria premton paketë ndihme për të zbutur efektet e rritjes së çmimit si pasojë e luftës në lindjen e mesme, mbështetja për shtresa që janë në nevojë. Edi Rama i quan rrugtimin e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian proces historik, por Sali Berisha thotë se negociatat janë bllokuar për çështjen Balluku. Skënder Hita është drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit, ai u emërua në këtë detyrë nga Këshilli i Ministrave, ishte në garë me disa kandidatë të tjerë. Sot mbrëmja e dytë e spektaklit Ferma VIP 3 në ekranin e Vision Plus, konkurrentët përballen me sfidat e agait, pritet të mësohet i preferuari i publikut deri më tani. Gjykata e apelit të posaçëm në Kolav, 46.000 dosje presin të shqyrtohen, veç magjistratëve mungojnë edhe ambientet si dhe kushtet për zhvillimin e seancave. Vjojmë qërësisht me lajmet. Nëse kriza e çmimeve thellojë, qeveria du të bëjë gati një paketë ndihme për shtresat më të varfra. Ministri i Financave Petrit Malaj tha se tregu po mbahet në monitorim dhe se do të ndërhyet sapo të lindë nevoja, ndërkohë nafta do të shihet më lirë përmes uljes së akcizës. Qeveria po mendon për një paketë mbështetëse për shtresat vulnerabël, që do të ndihmojë individët në nevojë të përballojnë në rritjen e çmimeve për shkak të konfliktit në lindjen e mesme. Situata është në monitorim të vazhdueshëm nga qeveria. Ne jemi në bashkërendim me gjitha ministritë e linjës për të parë se si do të jenë zhvillimet, po themi, në vijim, pa diskutim që në rast se do të nevojitet që të ketë ndërhyrje nga ana e qeverisë për të prezantuar paketa ndihmëse, sidomos për shtresat në nevojë, pa diskutim që do t'i marrim të gjitha masat e nevojshme dhe vetë rezultatet na e mundsojnë këtë gjë. Ministri Malaj shpjegoi edhe si do të bëhet ulja e akcizës së naftës me 20% si një mekanizëm për të mbrojtur qytetarët nga çmimet e larta të karburanteve. Në momentin që bordi i transparencës do të mblidhet dhe do të përcaktojë që çmimi i tregtimit me pakicë do të jetë 221 lek, automatikisht në atë moment merret vendimi që çmimi i shitjes me pakicë do të jetë 221 lek minus reduktimin e akcizës 20% që përkon me prapërsisht 8 lek, pra do të jetë 213 lek. Në ato momente kur çmimi kalon mbi 220 lek, do të kemi një reduktim të çmimit me pakicë me 8 lek. Në ato momente kur çmimi do të jetë nën 220 lek, do të jetë çmimi që ka përcaktuar bordi. Gjatë konferencës me gazetarët, Petrit Malaj njoftoi edhe se çmimet e referencave për pasuritë e patundshme për 60 bashkitë e vendit përjashtuar Tiranën pritet të jenë gati brenda muajit tjetër. Ka një grup pune i cili ka marrë përsipër që ta përfundojë këtë proces brenda muajit prill 2026. Arsyeja pse u shty në kohë me çmimet ishte sepse si rezultati punës së bërë nga grupi i punës, u vëretën diferenca midis çmimeve të cilat janë të regjistruara pranë zyrave të kadastrës fiskale dhe çmimeve që realisht rezultonin nga kontrollet që u shtruan në terren. Sa i takon paqes fiskale dhe fshirjes së detyrimeve të prapambetura, dy nisma të hyra në fuqi prej 1 janarit, por për të cilat nuk ka nisur ende zbatimi, qeveria i ka përcjell aktet nënligjore të ndërkombëtarët për sugjerime dhe ndërhyrje nga ana e tyre. Kryeministri Edi Rama ka deklaruar se rrugtimi drejt Unionit është një proces historik që do të sigurojë luftën ndaj korrupsionit dhe do të transformojë shtetin. Ai përsëriti se ambicia e antarësimit të Shqipërisë brenda mandatit të qeverisës mbetet e pandryshuar. Ndërkohë kryenegociatorja Majlinda Dhukas sqaroi se deri në fund të vitit vendi ynë do të nisë mbylljen e kapitujve. Lufta kundër korrupsionit dhe pavarësia e drejtësisë janë çështje thelbësore sa i përket procesit të integrimit në Bashkimin Evropian. Në mbledhjen e Këshillit të Ministrave, kreu i qeverisë Edi Rama theksoi se duhet ngjerritje e standardeve të institucioneve të drejtësisë, si dhe avancim në fushën e prokurimit publik. Në procesin e konsolidimit do duhet të rrisin profesionalizmin, panshmërinë edhe sigurisht pastaj edhe cilësinë e shërbimeve të tyre. Në ndërkohë që ky proces siguron luftën kundër korrupsionit. Duke cilësuar një proces të vështirë, Rama siguroi se Shqipëria po ecën përpara, në mënyrë që detyrat e shtëpisë të vihen në vijë. Procesi ka shumë ngarkesë,
dhe realisht është për të përgëzuar gjithë skuadra e negociatave. Sqarime teknike u dhanë nga krye negociatorja Majlinda Duka, e cila theksoi se Shqipëria e ka mbështetjen e Komisionit Evropian dhe vendeve anëtare. Shqipëria ka marrë edhe vlerësimin pozitiv të Komisionit Evropian në shkurt të këtij viti dhe gjatë muajit mars, vendet anëtare po diskutojnë çdo javë në lidhje me përmbushjen e kushteve sa i përket rende, siguri dhe të drejta të njerëzit. Madje Duka sqaroi se vendi ynë është gati për të nisur procesin e mbylljes së kapitujve në fund të këtij viti. Shqipërisë i janë dhënë tashmë kushtet për mbylljen e negociatave për 31 nga 33 kapitujt nga Bashkimi Evropian. Gjatë vitit që lan pas, Shqipëria i çeli negociatat për të gjitha grupimet e kapitujve, me një ritëm sistematik, një grupim çdo 2-3 muaj. Por për Sali Berishën, procesi i negociatave është në rrezik, pasi sipas tij Bashkimi Evropian nuk do të votojë raportin e IBAR pa u arritur standardet. Lideri i opozitës thotë se refuzimi i kërkesës së SPAK-ut për arrestimin e Ballukut ka vënë në pikpyetje serioze integrimin e Shqipërisë. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha akuzoi kryeministrin Edi Rama se ka bllokuar procesin e negociatave me votën kundër kërkesës së SPAK-ut për arrestimin e ish-numrit 2 të qeverisë Belinda Balluku. Sipas Berishës, raporti i piketave të ndërmjetme i njohur me emrin IBAR është bllokuar nga vendet anëtare pas momentit që mazhoranca rrëzoi në parlament SPAK-un. Bashkimi Evropian foli. Nuk mbyllet asnjë kapitull pa votimin e IBAR-it dhe IBAR nuk votohet pa arritur standardet e kërkuara. Bllokimi i IBAR-it do të thotë bllokimi mbylljes së çdo kapitulli. Dhe kjo po vjen kryekput nga bllokimi që u bë arrestimi të Luvi Ballukut nga Edi Rama për mbrojtjen e vetës tij. Berisha deklaroi se takimet e organizuara nga kryeministri Edi Rama për integrimin nuk e ndryshojnë realitetin. Edi Rama le të organizojë tryeza dhe stërtryeza, por asnjë kapitull nuk mbyllet pa votimin pozitiv unanim për IBAR-in. Të gjitha tjerat janë trillime, mashtrime të brendshme dhe kur vinë nga jashtë janë lobime korruptive të Edi Ramës. Berisha komentoi gjatë konferencës me gazetarët edhe emërimin e drejtorit të ri në krye të policisë së shtetit. U emërua Skënder Balluku. Ky është një pion i lubis, si Karakaçi stër Karakaçi, nuk është asgjë tjetër vetëm lubizimi i organizatë kriminale. Berisha mblodhi sot edhe drejtuesit politike koordinatorët për të diskutuar procesin e zgjedhjeve brenda Partisë Demokratike. Drejtori i ri i policisë së shtetit do të jetë Skënder Hita, me një karrierë të spikatur në radhët e uniformave blu. Ajo është vlerësuar për përvojën e gjatë dhe angazhimin ndaj zbatimit të ligjit. Skënder Hita është drejtuesi i përgjithshëm i policisë së shtetit, me një mandat që zgjat 5 vjet. Ai u emërua të hënën e 30 marsit pas një kandidimi me emra të njohur të policisë. Lajmin që Skënder Hita emërohet krye polic, edhe ministri i Brendshëm Besfort Lamallari. Ai e përgëzoi Hitën duke vënë në dukje se kryesimi është i merituar. Ky është një vendim i bazuar në merit, profesionalizëm dhe integritet. Skënder Hita ka rezultuar ndër kandidatët më të vlerësuar në një proces konkurrues, duke dëshmuar përvojë të spikatur, vizion të qartë strategjik dhe angazhim të palëkundur ndaj ligjit dhe qytetarëve. Skënder Hita u zgjodh mes 13 kandidatëve në garë, ndërsa pasoni Ilir Prodën, që e mbajti drejtimin e policisë për 17 muaj, derisa u shkarkua në fillim të marsit. Hita ka një karrierë të gjatë në radhët e policisë që prej vitit 2001, ndërsa ka luftuar krimin organizuar, duke udhëhequr forcën e posaçme operacionale kundër narkotikëve, si dhe duke qenë drejtori i policisë në Qarqe. Gjatë 5 viteve të fundit, atij është besuar drejtimi i disa prej rajoneve të policisë në nivel qarku, nga Shkodra, Durrësi, Dibra, e së fundmi, Fieri. Projekt ligji për financimin e partive është hartuar me dakordsinë e shumicës dhe të opozitës në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Drafti parashikon rregulla më të forta që garantojnë transparencën në lidhje me buxhetin e forcave politike. Socialistët dhe demokratët kanë arritur kompromisin e parë në Komisionin e Reformës Zgjedhore duke hartuar projekt ligjin për financimin e partive politike.
Deri më tani Shqipëria nuk ka pasur një ligj specifik për financimin e partive. Dhe artimi i tij është kërkesë e veçantë e Bashkimit Evropian si kusht për procesin e negociatave. Drafti rregullon vetëm financat e partive jashtë fushatave elektorale dhe vendos rregulla për transparencën e financimit. E Komisioni Qendror i Zgjedhjeve sërish mbetet institucioni që kontrollon shpenzimet e forcave politike. Ligji së pari detyron partitë të kenë llogari bankare dhe sanksionon se çdo durim mbi 50.000 lekë duhet të bëhet nëpërmjet bankave. Të ardhurat dhe shpenzimet financiare të lejuara sipas dispozitave të këtij ligji, përveç kuotave të anëtarësisë, realizohen nëpërmjet transaksioneve bankare. Të ardhurat nga kuotat e anëtarësisë, të cilat realizohen në para cash, derdhen në llogarinë bankare të partisë politike, jo më vonë se 5 ditë nga dita e pranimit të tyre. Çdo dhurim në të holla me vlerë mbi 50.000 lekë duhet të bëhet vetëm nëpërmjet sistemit bankar. Ligji detyron partitë të bëjnë transparente shpenzimet edhe në faqen e tyre në internet, jo vetëm në faqen e KQZ-s siç ka qenë deri më tani. Çdo parti politike që përfaqësohet në Kuvendin e Republikës së Shqipërisë ka këto detyrime: A. Të publikojë në faqen zyrtare të saj në internet brenda muajit dhjetor të çdo viti të gjitha shpenzimet. B. Të bëjë publike në faqen zyrtare të saj brenda muajit dhjetor të çdo viti listën e dhuruesve. Formula e shpërndarjes së parave nga buxheti i shtetit për partitë politike nuk ndryshon, por është vendosur për herë të parë elementi i indeksimit për inflacionin. Këshilli i Ministrave indekson çdo 2 vjet shumën e fondit publik. Niveli i indeksimit nuk kalon 1 pikë përqindjeje mbi nivelin e tregtuar të inflacionit nga Banka e Shqipërisë. Në këtë ligj vendosen gjithashtu edhe rregulla të forta për ata që ndalohen të dhurojnë para partive politike si subjektet e huaja, personat anonim, shoqëritë me kapital shtetëror, entet publike, shoqëritë me koncensione, OJF-t, subjektet debitore dhe personat e dënuar për krimet të caktuara. Interesi për ferma VIP ka qenë i lartë pavarësisht se rrugtimi sapo ka nisur. Mbrëmja e dytë e spektaklit në Vision Plus premton surpriza, ndërsa fermerët do të nisin tashmë sfidat. Sot do të mësohet se cili nga konkurrentët ka arritur të fitojë zemrat e publikut deri në këto momente. Ferma VIP 3 ka rrëmbyer vëmendjen maksimale që në ditët e para të nisjes së rrugëtimit të saj, ndërsa 19 fermerë kanë dhuruar spektakël, emocione të bukura, por edhe garë. Menjëherë, sapo konkurrentët u bën pjesë e lojës, mbrëmjen e së premtes, u pa qartë se ky edicion nuk do të jetë thjesht një bashkëtesë, por një lojë strategjie dhe karakteresh të forta. Unë hap zyrtarisht televotimin për të preferuarin. Një televotim i hapur të premten për fermerin e preferuar pritet të ndryshojë rrjedhën e lojës. Kush do të zgjidhet më i votuari nga publiku dhe cili do të jetë avantazhi i tij në lojë? 3, 2, 1, fillo! Një tjetër pikëkyçe e spektaklit pritet të jenë sfidat. Pas provës së parë në pishinë mes Xhesit dhe Tenit, këtë mbrëmje mund të shohim sfida të tjera fizike ose mendore, të cilat jo vetëm do të testojnë aftësitë, por edhe bashkëpunimin në grup. Pikërisht këtu do të dallohen liderët e parë të fermës. Pasi natët të parë plot ritëm, hyrje spektakolare dhe dinamika të menjëhershme mes fermerëve, mbrëmja e dytë e Ferma VIP 3 pritet të vi edhe më intensive duke thelluar historitë që sapo ka nisur të marrin formë. Ferma VIP do të transmetohet live në orën 21 në ekranin e Vision Plus dhe 24 orë në 7 ditë të javës në 2 kanale të dedikuara si dhe në profilin zyrtar në YouTube. Po patun, mund ta bërim. Unë pas kam zhjith mirë. E more ti. Që da? Po si moj të therash? Gjykata e posaçme i ka hequr masën e sigurisë Ajola Xozës. Pasi dosja kaloi për gjykim ku ajo është e pandehur, avokati i saj njoftoi se Xoza është shtatzën. Kjo ka shërbyer si arsye që togat e zeza të shfuqizojnë masat e sigurimit. Më herët ajo kishte detyrimin për të paraqitur në policinë gjyqësore dhe ndalimin e daljes nga vendi. Ndaj saj SPA ka ngritur akuzën për korrupsion dhe pastrim parash. Gjykata e apelit të posaçëm është në kolaps teksa numri i çështjeve që presin të shqyrtohet ka shkuar në 46.000. Kjo do të thotë se qytetarët duhet të presin me vite për të marrë drejtësinë. Veç magjistratëve apeli vuan edhe mungesën e ambienteve për zhvillimin e seancave.
Procesi i vettingut mbylli dyert përgjithmonë duke lënë pas një drejtësi që lëngon për gjyqtar, prokurore ndihmës ligjor. Në një kohë kur në apelin e vetëm në Shqipëri, numri i dosjeve ka shkuar në rreth 46.000, vlen të thuhet se sistemi është në kolaps total. Në vitin 2025, kjo gjykat funksionoi me mesatarisht 27 gjyqtar nga 78 të tillë që ka organika normale. Këta gjyqtar gjykuan 11.114 çështje, kur mesatarja arrin shifrën prej 1.700 çështje për gjyqtar, kjo tregon që ngarkesa është jashtëzakonisht e lartë. Rreziku më i madh në këto kushte është humbja e besimit të qytetarëve ndaj organeve të drejtësisë. Reforma në drejtësi ishte e domosdoshme, por fillimi i saj dhe procesi vettingut nuk janë të mjaftueshëm. Drejtësia do duhet funksionojë në vijimësi, organet e qeverisjes edhe vetë gjykata do duhet punojnë vazhdimsi për ta konsoliduar edhe për ta mbajtur besimin e publikut, jo për ta humbur atë. Dhe ne rrezikojmë në këtë situatë që ta humbasim atë besim pa fajin e trupës gjyqësore, por për shkak të mungesës së reagimeve në kohë për të normalizuar situatën në gjykata. Por një mekanizëm që do ta shpëtonte drejtësinë do të ishte harta e re gjyqësore. Megjithse përmes skemës së delegimeve dhe emërimeve në fund të vitit 2025, Këshilli i Lartë Gjyqësor e shtoi trupën me 14 gjyqtar të rinj dhe me ndihmës ligjor, sërish dita kur apeli të ketë organikën e plotësuar me gjyqtar duket e largët. Gjyqtarja Edlira Petri thotë se ndjen një peshë të madhe përgjegjësie për padurimin e qytetarëve që kërkojnë të marrin drejtësi. Edhe gjyqtarët janë njerëz dhe të punuarit për vite me radhë në një krizë të vazhdueshme sjell domosdoshmërisht lodhje. Ne nuk mund ta injorojmë që lodhja ka efektin e saj edhe në cilësinë dhe në kushtet në të cilat bëhet drejtësia. Shqetësim serioz është infrastruktura. Kjo provohet edhe nga pamjet e dhomës së vogël të këshillimit, që po ashtu është e përmbytur nga dosjet. Në këtë ambient me përmasat 1 me 1, togat e zeza marrin vendimet e formës së prerë. Gjykata vijon ta ushtrojë aktivitetin e saj në këtë godim tërësisht papërshtatshme, me mungesë serioze të ambienteve të punës, me 8 salla gjykimi që nuk ofrojnë standarde të mjaftueshme për akses, për siguri dhe dinjitet profesional. Siguria e gjykatave dhe gjyqtarëve është çështje me interes publik. Janë marrë disa masa minimale për sa mund të merren në një godim të tillë. Koston nga mali i dosjeve, mungesa e magjistratëve dhe infrastruktura e munguar e vuajnë qytetarët shqiptar. Me gjithë strategjinë e Këshillit të Lartë Gjyqësor të miratuar në vitin 2023, masat nuk duket të kenë dhënë efekt. 10 rashitës ambulant bus rrugës kombëtare Korç-Pogradec janë larguar nga policia për arsye sigurie, por fermerët thonë se nuk po u lejohet të shesin as brenda pronave të tyre. Përmes një aksioni të ndërmarrë ditët e fundit në juglindje të vendit, tregtarët ambulant që shisnin produktet bujqësore në anë të rrugës nacionale Korç-Pogradec janë larguar. Sipas autoriteteve, prania e tyre pranë aksit kombëtar përbën rrezik për aksidente dhe cënon sigurinë rrugore. Por Muharrem Shkëmbi, i cili prej më shumë se 10 vitesh siguron të ardhurat familjare nga shitja e produkteve të tij, thotë se fermerëve u është ndaluar tregtimi edhe brenda ambienteve të pronave të tyre, duke i lënë pa burim të ardhurash. Një vit, me këtë punë, amë 8 veta, djali është 6 veta. Zili është të shesë brenda rregullave, sa thot ai 6 metra, 8, a vjet, vetëm të shesë, sa e thot, pas dhe shtëpia, zo. E unë i thash, hajde kur zdo dhe shtëpia, hajde mere dhe shtëpime dhe të dalë rrugës. Një tjetër problem lidhet me një hapësirë të ndërtuar vite më parë me qëllim krijimin e një tregu për fermerët e zonës së Bashkisë Maliq, por që nuk ka funksionuar asnjëherë për këtë qëllim. Me qëllim për treg, shumice, dhe nuk ka funksionuar asnjëherë. Sot e thon 2026 ka 24-25 vjet që ne jemi pronarë të tokës, jemi një grup pronarë shumë, që kemi shkuar tokën këtu dhe ne s'profitojmë asgjë. Sipas të dhënave janë mbi 50 tregtarë ambulant që tregtojnë përgjatë rrugës nacionale Korç-Pogradec, ndërkohë që ende mungon një treg i dedikuar për shitjen e produkteve të tyre.
Me shembjen e një objekti një katush I cili prej vite shërbente si servis makinash, ka përfunduar këtë të hënë prishja e ndërtimeve pa leje në perimetrin e shkollës 9-vjeçare Ndre Mjeda në Shkodër. Këto objekte kufizonin funksionimin normal të mjedisit shkollor dhe ishin kthyer në rrezik për jetën e fëmijëve. Puna për lirimin e hapësirave publike në funksion të shkollave dhe ambienteve mes pallateve, sipas drejtuesve të Bashkisë Shkodër, nuk do të ndalet. Ndërkohë, ndërhyrja jo vetëm I ka dhënë një pamje të re institucionit arsimor, por ka rritur edhe standardet e sigurisë për nxënësit, mësuesit dhe banorët përreth. Të nderuar shikues, ishte gjithçka e përgatitur edhe për këtë edicion informativ. Bashkë do të ndajemi këtu, natën e mirë.